Pari, lutem me kujdes me emrat se nuk është kushuri i Shalsit, Olaf Scholz. Është, me sa duket, do të jetë kancelari i ri i Gjermanisë. Por ajo që dua të sqaroj është diskutimi që kemi zhvilluar në konferencë kryetarëve. Jo se e tha Olaf Scholz prandaj. Ajo që dua të sqaroj këtu është diskutimin që kemi zhvilluar dhe mendoj që pika më e rëndësishme që besoj që ka interes për publikun është që kemi rënë dakord në mënyrë unanime që kuvendit vendosi një afat brenda të cilit, sikurse përcaktohet nga protokollet, në kuvendin e Shqipërisë mos hyjë më asnjë deputet i pavaksinuar. Dhe ky të jetë një mesazh i fortë i dhëm publikut ku nëse në Bundestag nuk mund të hysh nëse nuk ke Green Pass, në Parlamentin Italian nuk mund të hysh nëse nuk ke Green Pass, pra nuk je i vaksinuar, këtë gjë le ta bëjmë edhe këtu. Dhe besoj që kjo ka qenë një dakordsi edhe në kryetarit kuvendit Zotit Ali Bej, edhe kryetarit grupit parlamentar nga opozita Zotit Rushaj, besoj edhe Zotit Mediu që ishte kryetarin grupit tjetër parlamentar. Për sa i përket vendimarrjeve, Shqipëria është në situatën një pandemie. Urdhri përkatës i Ministrës Shëndetësisë që buron dhe nga fakti ose le të themi vendimarrja e Organizatës Botërore të Shëndetësisë tek e cila jemi antar, Shqipëria është në kushtet e një pandemie, COVID-19. Dhe si tillë edhe kuvendi i Shqipërisë duhet të jetë shembulli i respektimit të rekomandimeve, vendimeve që merr Komiteti Ekspertëve. Dhe për ta mbyllur diskutimin është, kjo nuk është i çështje e seancës, është i çështje për cilën konferenca e kryetarëve ka marrë vendim. Kemi lënë të hapur mundësinë e diskutimit për seanca të posaçme të komisioneve në ato ambiente që kryesia e kuvendit ka, por zonja kryetare, kjo është çështje që nuk mund të shprehet më seanca sepse është marrë vendimi për katës. Shumë faleminderit.